Zoti Berisha, është e vërtet që janë vjedhur votat në gjitha bashkitë të Shqipërisë së Ri? Pa dyshim që po. Pse e vën dyshim ti këtë mos zotri? Bandat e narkoshtetit i kanë vjedhur këto zgjedhje pa ju dritë që piku syrit mos zotri. Pa dyshim që po. Dua të them që Edi Rama me aktivistët dhe me patronazhistët i kam ble këto vota, i kam vjedh në mënyrë turpshme, mor zotri. Narkomani Edi Rama me bandat kriminale vodhi votat në 61 bashki, në të gjitha. Po në ato 7 bashki që fituat ju përfshirë dhe Himarë në voz? Absolutisht jo. Aty ne i kemi mbrojt votat tona, mor zotri. Do me thënë, dëshira e tyne për t'i vjedh nuk ka mungue. Por ne absolutisht nuk e kemi lejue. Faktet tregojnë që në ato 6 bashki nuk ka pas. Biles mund t'ju them me plot gojen se në ato bashki janë bazë zgjedhjet më të ndeshme dhe demokratike. Sepse aty kanë qenë simpatizantët tanë për të mbrojt votën e lirë me çdo mjet demokratika, kupto? Normal. Dhe unë ju garantoj qenë zgjedhjet e ardhshme ne mirë pafshi. Zoti Berisha, Zoti Berisha,